nuk është zhandra që unë e dëgjoj. Nuk është që kom dëgju shumë për grupin Sex Pistols përveç emrit që kanë karakteristikë edhe e dëgjon një herë nuk e harron më. Me sa pash nuk kanë qenë shumë gjatë aktiv edhe kryesisht e kanë sjell këtë lloj muzike që në shumicën e rasteve ka qenë një lloj muzike anarkiste, duke u mbështet mirë në zhandrin punk që ata kanë bërë. Me tregu drejtën në fillim më shkoi nerva kongo. Edhe teksti, edhe zhandri, edhe zhurma që sjellin. Po rrugës të ardh në këtë intervistë fillova më ndru mendje. Edhe çova edhe një herë rrugës, edhe ka një herë e pash që nuk duhet të secili prej neve nga një herë kemi nevojë të jemi anarkist. Duke na vendos shumë barriera, duke na kriju shumë sisteme, shumë nivele, shumë stresor këto pushtete. Ka një herë na ngulfasin edhe për një moment dojmë me qenë anarkist. Dojmë me largu ato sisteme, dojmë thjesht me qenë të lirë. Në këtë rast kjo më bëni me mendu që ndoshta ka pas drejti autori i tekstit, që ndonjëherë është mirë me qenë anarkist, që sa të kujto edhe ato sisteme si kanë ardhur, edhe si janë ndërtu bazën e kanë anarkisë. Kam fjalën për sisteme të caktuara, kupton? Tash nëse ndajmë pushtetin si sisteme, si nivele, nëse marrim prej pushtetit më të lartë deri tek pushteti i rojës që ta qelë dhe ta mshël derën, se edhe ai ndihet që ka një pushtet edhe më shumë kënaqësi nganjëherë nuk ta qelë derën se ndihet i rëndësishëm edhe i pushtetshëm, tek polici që dënon për maskë në rrugë. Edhe ati ka thonë dikush sigurisht e bën punën e vet, po edhe ai ndin veten të rëndësishëm edhe ka një farë pushteti, edhe deri tek pushteti më i lartë që është e presidenta, e kryeministrat, e ministrat, të cilët e shijojnë shumë këtë pushtet. Sidomos ne si qytetar të vendit, të këtij vendi, kemi shumë marake, kemi shumë me qef me pas pushtet edhe me shfrytëzu autoritetin deri në fund. Në këtë rast, në rastet caktuar, kisha preferuar me qenë anarkist, që disa sisteme nuk ka nevojë me ekzistu, nuk ka nevojë me ekzistu çdo lloj sistemi, se tek e fundit ata ka vendos dikush, edhe ndoshta ka vendos për interesat tij dhe jo të mijat, ose ka vendos për interesat tij pa e mendu interesin tim, ose a lëndohem unë ose a pengohem unë. Kështu që sistemet gjithmonë i konvenojnë dikujt, atij që ka vendos, dhe mas paktu i konvenojnë qytetarit. Po prap më mirë është me pas një sistem, me pas një rregull, me pas një shtrimje, një degëzim të rregullave, se sa mos me pas rregull fare. Po me raste preferoj me qenë anarkist. Një që më bëni përshtypje ishte që ky thotë që duhet jem anarkist, nuk e di çka du, po e di çush me marr, e di çush me fitu. Më bëni përshtypje kjo për shkak se në një farë forme përkon shumë me realitetin ton, ku shumica njerëzve nuk e dinë çka dojnë. Po megjithatë dinë si me marr atë që dojnë. Zgjidhjen e kanë, po nuk e dinë për çka me përdor atë zgjidhje. Domethënë e kanë kartën, po nuk dinë si me lujt. Edhe duke u bazuar këtë, ne shohim që shpesh në shumicën e kohës shoqënia i hup rruga. I hup edhe e shohim një lloj deformimi që tash me rrjetet sociale me këto na shfaqet secilën herë më shumë, duke mos ditë cila është vlera, çka ja vlen dhe çka nuk ja vlen. E kuptoj drejtën e fjalës dhe e kuptoj mendimin e lirë, po nganjëherë është më mirë ato mendime me majt për vete, se sa me shfaq këtë çka kemi brenda. Se nuk na siguron kurkush që kemi drejt dhe kemi mirë, ato që e thojmë. Kjo është një linjë shumë e hollë që realisht nuk kam rria akoma të sqarohet. Deri ku duhet shkoj pushteti dhe ku duhet nalet. Në vendet e zhvilluara sa do kujtoj kanë rregulluar këto me ligje me kushtetuta, po prapë është e pamundur të tregohet se ku është linja, ku është kufini. Çka është e lehtëshme, çka nuk është e lehtëshme, çka është morale, çka është jo morale. Prandaj edhe me sjelljen e njerëzve në rrjetet sociale, edhe me lajmet e rrejshme, edhe me presionet që i bojnë,
përfitimet që i kanë prej këtyne programeve, këtyne skemave me lajme të rrejshme, me publikime, prapë se prapë nuk dim ku është kufini. Edhe në këtë rast nuk e di a mundë me thonë anarki, ndoshta edhe është anarki, por nëse kishim vendosur me javë nalë, këto qysh me javë nalë. Atëherë cënojmë drejtën e shprehjes lirë. Prandaj është një linjë shumë e hollë që nuk mundem me ditë ku është kufiri. Po mas mirë është kur njerëz të i thrasin ndërgjegjes edhe nisen prej vetes.